Pas ankesës së banorëve të plazhit mbi mungesën e pasardhësisë përgjatë vijës bregdetare, Adrenet ju drejtua ndërmarrjes së shërbimeve komunale plazh. Drejtuesi i këtij institucioni, Alfred Dhuli, e lidhi situatën me kushtet e motit, duke shtuar se brenda 10 ditëve të parë të majit, plazhi do të jetë gati për të pritur turistët. Ne si asnjëherë tjetër kemi filluar të marrim masa që në muajin dhjetor, është bërë evadimi i leshterikut gati çdo muaj. Dhe në këtë situatë, nga ky furtunali na ka ndjerë shumë, diku ke 4-5 mijë metër kub leshterik. Kemi rreth një javë që e heqim për natë, se punojmë më shumë natën, se është më favorshëm edhe për qarkullimin, po edhe për njerëzit, edhe se ka shumë shëtitorë që dalin, lëvizin. Dhe mendoj që brenda 10 ditëve të parë të majit, ne ta kemi pastruar dhe të jetë plazhi gati për turistat, për të prirë turistat. Mjetet kemi, por në ndim nga ka arru dhe ndërmarja rruga ura dhe ndërmarja e dursit, edhe ujësielësi, për kamiona. Po e vadohet me gati 8-10 kamiona çdo natë, sa si atë janë qikë të mdhaja, por themi që do të esim, po të esim e këtë ritëm për shumë pak ko. Por akoma deti është ka leshterik dhe këtë dy javë prapë do të nxjerrë. Punëtorët sezonal nuk kanë nisur ende punë, shpreh drejtuesi Dhuli, ndërsa hapja e sezonit turistik pritet të bëhet nga mesi i muajit maj. Punëtorët sezonal këtë vit nuk kanë ardhur akoma, por kemi punëtorët tonë të vjetër, të cilët vazhdojnë punën rregullisht dhe situata është mirë në plazh. Ne mendojmë që brenda dy fazave, 10 ditë të parë, 10 ditë të dytë bëjnë disinfektimin e rënës. Dhe hapja sezon bëse dhe diku nga mesi majit. Aktualisht për largohet leshteriku për gjatë vijës bregdetare, ndërkohë që situata në lidhje me problematikat e tjera duket se është nën kontrol si pas drejtuesit të NSHK plazh. Si vjet kanë ardhur, kanë filluar turistët nga Kosova dhe nga Maqedonia dhe zonat për rrëth Shqipëris, dhe ato kur shikojnë leshterikun, i duket sikur është mbeturin. Por në fakt është një bim që e nxjerr deti dhe ka shumë konventa ndërkombëtare të cilat nuk e lejojnë largimin e asaj duhet kohë përcaktuar nga këto konventa. Neve kemi ndërhyr dhe jemi në kohë për ta evaduar gjithë atë sasi leshteriku. Nuk besoj se ka, ujrat e zeza janë tani më janë kanalizuar dhe janë zgjidhur si problem. Problem mund të jenë këto që shesin në vende të ndryshme, të cilët nga policia bashkiake ka filluar ndalimin e tyre, dhe besoj se s'ka ndonjë problem tjetër. Da, publiku e di vetë atë që plazhet janë ndarë në publike dhe private. Apeli i tij drejtohet çdo pushuesi dhe në mënyrë të veçantë operatorëve turistik për të hedhur mbeturinat në vend depozitimet e përcaktuara me qëllim mbarvajtjen e sezonit turistik. E kam një apel dhe një apel të fuqishëm. Po shohim që vinë, ulen, dalin në shëtitje, dhe i lejnë aty mbeturinat. Gjithandaj ka vende saktuar, gjithë brezi, nga uret e lanit deri ke proja gajt janë 180 kazan. Është mbuluar gjithë zona me kazan, të cilët mund të hedhin mbeturinat dhe nuk mund të hedhin vende pa vend. Dhe një tjetër, të gjithë këto subjektet po pastrojnë ambientin e brendshme dhe i nxjerrin në ran. Nuk ka në asnjë vend që të nxjerrin në ran. Ka vende saktuara, ka subjekte private që merren me grumbullimin atyre, ose të kontaktojmë me komunalin e plazhit, që mos na lëm syri të shohë diçka që nuk është e përshtatshme.